Vazhdojnë ofertat më të mira në Elia. Domate 1 kg 59 cent. Kos 1.5 kg 99 cent. Margarin 200 gram 29 cent. Vaj ulliri 1 litër 2,69 cent. Argeta 95 gram 74 cent. Uj Spring 6 x 1.5 litër 1,69 cent. Crunch Chips 89 cent. Arom Spray 269 ml 3,99 cent. Vip për gjama 750 ml 49 cent. City për plaka 1 litër 49 cent. Persil 3 kg 3,99 cent. Ju mirpresim në Elia.